Safarja ka mundësi një duar trokitje shumë të zjarrt për më të madhin maestro mishtrin e çiftelisë, artistin Ratmir Mukollin që ne ka kall e ka djeg atmosferën. Dhe tani, prit se kemi dhe një surprizë tjetër. Nxënësja më e mira dhe di çfarë më tha profesori? Tha mbasi ta përfundoj unë tha karrierën time, është shumë sart. Kur ta përfundoj tha më e mira tha do jetë Besarta. Besarta! Se pojnë që u qofë për hajë bajone. Djalin të martoni e edhe të naftoni në dasën. Tjetra, për shvizoj rasin të falenderoj Besartën, sepse në tërë zonësët më të mira, apo studentët më mirë me thonë, më të mira që ku pas dhe e nësot ka qenë kjo. Oshte pa mundë. Nuk ku pas në të një rast që online, dhe më thonë unë në Prishtinë kjo në Amerikë, në mësuë për 2 vjetë qiftenin, që në ka mësuë për 2 vjetë kjo kur, po as pa unije. Oshte interesant për një zotit, më kaj, ka valë që çdo minut që ku po me to me qiftenin. Eftojmë Besartën të na e kalli atmosferën, të na e knaqi zemrën, së bashku me të madhin zotrin Ratmirin. Hajde një duar trokitje, Besartë. Mezi që po presim e të një gjohë, për zotin. Bëni gati telefonat se kjo s'përsëritet më.
qini mos u ulli ma. Hajde shkojmë mirë me vallën e rrugovës ta kallim pak. Pastaj çfarë kemi dëshirë ju?